Përshëndetje, përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se erdhët në Golden Truth Tarot, ju uroj të gjithëve një muaj sa më të mbarë. Dhe përpara se të filloj me videon e sotme, dua t'ju jap disa të reja në lidhje me tarot e para shqiptare me letrat Golden Truth Tarot, që tani mund t'i porosisni edhe në Etsy.com dhe në Amazon.com në Amerikë, brënda Amerikës dërgesa është falas, prandaj do t'ju rekomandoja nëse keni familjar që jetojnë në Amerikë që planifikojnë të vinë në Shqipëri për të evituar koston e dërgesës t'i porosisin dhe t'ju a sjellin me vete kur të vinë. Megjithatë, kush është i interesuar, tarot mund t'i porosisni nga website-i im në www.goldentruthtarot.com dhe dërgesa bëhet në çdo vend të botës pas një lloj problemi. Dua të falenderoj shumë të gjithë ata që i kanë bler letrat, që i përdorin dhe që kanë betur shumë të knaqur. Ju falenderoj nga zemra për të gjithë supportin, për gjithë mbështetjen. Sigurisht me letrat do të merrni edhe librin në format PDF me email që shpjegojnë se si mund të bëni vetë një lexim për veten tuaj, por edhe për persona të tjerë dhe kuptimin për secilën letër në versionin, sigurisht kur letra del drejt ose kur del e kthyer. Dhe shumë të dhëna do t'i gjeni tek libri për t'ju ndihmuar që edhe një person që nuk ka shumë informacion mundet që të bëjë një lexim edhe që t'i përdori si një mjet udhëzimi, si një mjet për të marrë përgjigje në momente që keni pikpyetje, që keni dyshime, në momentin që doni të dini se çfarë ju pret në të ardhmen. Okej, kjo ishte gjithçka për sa i përket letrave. Tani le të kalojmë tek video. Fillojmë me parashikimin e muajit gusht për shenjën e Shigjetarit. Shigjetari në javën e parë të gushtit shoh që personat që janë në një marrëdhënie dashurie mund të kenë probleme në të çift me njëri tjetrin. Shpesh ka diskutime, një mungesë harmonie, një mungesë balance mes jush, ju duket sikur partneri ose partnerja tregohet e pa drejt, nuk ju vlerëson mjaftueshëm, sikur jeni ju ata që mbani peshën më të madhe në këtë raport, dhe ata që janë të martuar ligjërisht nuk e keni çuar akoma situatën në çështje ligjore që të ndaheni, por jeni në një periudhë që jeni të ftohur, jeni të distancuar me njëri tjetrin, ndjeni që ky raport nuk është ai që ju meritoni, nuk është personi që po ju vlerëson siç duhet dhe të po merrni dashurinë e mjaftueshme. Është një marrëdhënie vërtet shumë intensive, ku ju e kërkoni këtë balancë, këtë harmoni, këtë dashuri, por nga ana tjetër situata të tilla që janë edhe të përsëritura për disa mund të vinë edhe nga dëshira për të kontrolluar gjithçka, nga dëshira për të pasur atë perfekten, për të pasur atë më të mirën të mundshme, dhe ndonjëherë perfeksioni i një marrëdhënie vjen pikërisht duke pranuar ato anët jo perfekte të njëri tjetrit. Dhe në javën e dytë unë ju shikoj të fokusuar më tepër tek vetja. Thoni, kur nuk më vlerëson ky person, unë do fokusohem tek qetësia ime, do bëni shumë gjëra për veten tuaj që t'ju bëjnë të ndiheni më mirë, dhe kjo mund të jetë diçka e ndryshme për persona të ndryshëm, për disa mund të jetë të shpenzoni më tepër kohë me shoqërinë tuaj, me miqtë tuaj, për disa mund të jetë të merreni me shopping, nëse është diçka që ju pëlqen, ju bën të ndiheni mirë, për dikë mund të jetë ndoshta edhe trajtime bukurie ose estetike, por shoh një fokus shumë të madh te kujdesi personal, sepse ndiheni mirë, ndiheni thoni un kam mundësi që të kem këdo që un dua, un kam mundësi të kem këdo femër që un dua apo këdo mashkull që un dua, mjafton pse nuk marr të njëjtin vlerësim nga personi që kam në krah, nga personi që un dua dhe që dua të ndaj jetën. Ju shikoj shumë të përfshirë në këtë situatë. Ndërsa ato shigjetar që janë single gjatë kësaj vere, paktën në këtë periudhën e fillimit të gushtit, ju shoh më tepër të fokusuar tek vetja juaj edhe të bëni pushime për qef, me shoqërinë, se sa të mendoni për të ndërtuar për një marrëdhënie, sidomos pjesën e martesës, disa nga ju e kanë pak si frikë, si fobi, si obobo, po të martohem, do humbas lirinë time, do humbas veten time, do
do më duhet që të përshtatem edhe të heq dorë nga shumë gjëra, nuk e mendoni si shumë të largët ose e mendoni si diçka që doni ta evitoni. Prandaj shoh që preferoni disa persona, sigurisht jo të gjithë, po disa preferojnë më tepër këto situatat e flirteve të shkurtra, ngacmimeve, bisedave sesa një raport që tjetë shumë serioz dhe shumë në afatgjatë. Përpiqeni ta evitoni këtë pjesë. Ndërkohë, në javën e tretë, energjia e mbretëreshës së kupave më tregon për një person që është afër jush, një person që mund të ketë shenjën ascendente ose shenjën e diellit në gafore, në akrep ose në peshk. Ky është një person që përshtatet shumë mirë me ju, sidomos nëse keni afër një peshk, duke qenë edhe shenja të ndryshueshme, jeni e komplimentoni shumë mirë njëra tjetrën edhe keni një energji shumë të ngjashme. Është një person që ju gjendet gjithmonë pranë me dashamirësinë, me durimin, me një shoqëri shumë e fortë dhe një shoqëri mjaft pozitive. Për të tjerë mund të jetë edhe mamaja juaj, nëse është shenjë uji, mund të jetë ajo që ju këshillon, që të përpiqet ju qëndroj afër në këtë situatë, sidomos personat që janë në lidhjen që janë të martuar ose janë në një lidhje stabile, serioze, do të ketë një impakt shumë pozitiv tek ju, duke ju këshilluar që të fokusoheni tek familja, të mbani harmoninë familjare, të përpiqeni që të mendoni personat që kanë edhe fëmijë të mendojnë për të ardhmen se çfarë impakti do të ketë ndarja tek fëmijët, pra do të jetë një person që do të luajë një rol shumë pozitiv tek këshillimi, tek suporti dhe tek dashuria që do t'ju jap për ta kaluar ose për ta menaxhuar më lehtë këtë situatë. Unë e shikoj që kjo është një raport, kjo është një marrëdhënie shumë intensive, edhe sepse nga orakulli i dashurisë mesazhi për ju shigjetar është past life relationships. You have known each other before. Pra marrëdhënie nga një jetë e shkuar, ju e keni njohur njëri tjetrin më përpara. Dhe marrëdhënie të tilla ku ti e ndjen që e një personin dhe mundet ka një formë për ta vërtetuar këtë gjë, për ta parë këtë gjë, duhet një sy profesionist për ta parë. Kur bëhet krahasimi i hartave astrologjike në çift, pra kur ti bën hartën tënde të lindjes me të dhënat, ditëlindjen e plot, orën e lindjes, vendlindjen dhe hartën e partnerit, ditëlindjen e tij të plot, orën e tij të lindjes, vendlindjen e tij dhe i bashkangjit, i mbivendos dhe shikon disa pika astrologjike që janë të përbashkëta, tregon që këto dy persona kanë pasur një jetë të mëparshme së bashku, një rimëshërim të mëparshëm së bashku dhe kanë qenë të lidhur. Dhe raportet e tilla mund të sjellin të mbajnë sjellin edhe inatet e së shkuarës, pra edhe të asaj jete, ndonjëherë të duket thua pse më acaron ky person, nuk e di pse, edhe ku nuk bën diçka, sikur më bezdis për diçka, sepse është një ngarkesë e mbartur, mund të jetë akoma, imagjino sikur të kesh qenë në një marrëdhënie dashurie në 2 ose 3 jetë me këtë person. Imagjino se sa shumë histori ka të mbledhur mes këtyre dy individëve. Thash është një mënyrë për ta zbuluar, por nëse nuk keni njohurit sigurisht nga ana astrologjike, njohurit avancuara, do t'ju rekomandoja, unë ofroj si shërbim tek website-i im leximin e hartës astrologjike në çift, është një lexim goxha i gjatë, një orë ku përshkruaj të gjithë situatën, edhe cilat pika ju favorizojnë, cilat mund të keni probleme. Kush është interesuar, mund të rezervoj tek website-i im në www.goldentruthtarot.com. Për të tjerë, ndoshta nëse njëni dikë që mundet që ta shikoj këtë pjesë për të vërtetuar raportin tuaj ose për të parë më thellë, mund të këshilloheni edhe me ta. Por e shoh si një situatë që ka pasur një lidhje të fortë mes jush dhe kjo vazhdon dhe mënyra më e mirë për ta parë të gjithë këtë është për t'u fokusuar tek për ta kthyer fokusin tek dashuria juaj dhe për ta njohur, për t'u përpjekur që ta njihni njëri tjetrin, si ndonjëherë thash keni këtë tendencën për të dashur perfeksionin e perfeksionit, është si thuash, okay, jetuam këtë jetë bashk. Mendoni në aspektin spiritual, okay? Jo në aspektin thjesht
fizik thjesht të trupit, në aspektin spiritual, me ndoni dy shpirtra që vinë së bashku edhe thonë, ok, patëm një jetë më përpara, bëm disa gabime, bëm disa probleme me njëri tjetër, nuk e shijuam në maksimum dashurinë tonë, ose nuk e patëm versionin më të bukur të dashurisë tonë, le ta provojmë edhe një herë, le të vim edhe një herë. Dhe kur ndodh rimëshërimi tjetër, pra kur shpirti rikthehet sërish në një trup tjetër, në një formë tjetër, ndonjëherë edhe rolet mund të ndryshojnë, nuk ka rëndësi, në një jetë më parshme, mashkulli mund të ketë qenë femra, tani kthehet si mashkulli, është thjesht eksperjenca jetësore, nuk ka rëndësi, ana fizike nuk ka rëndësi. Esenca shpirtërore do të provoj çfarë do të thotë të jesh njëri dhe ta provoj dashurinë. Dhe kur kthehet në momentin që rikthehemi, ne harojmë gjithçka. Harojm jetën e mëparshme, harojm gjithçka. Disa persona që kanë intuit më të fortë, që janë më të zhvilluar nga ana spirituale, mbajnë mend disa gjëra ose kanë me intuit mund të dinë se çfarë lloj jetese kanë pasur më përpara, nëse kanë qenë mashkull apo femër në jetën e mëparshme, nëse kanë pasur një punë të caktuar apo kanë disa kujtime që disa persona i kanë nëpërmjet ëndrave ose thjesht i ndjejnë vetë. Por për shumicën nga ne fshihet, gjithçka fshihet. Pra sa herë që ti fillon një cikël jetësor, në momentin që ti lind, nuk mban mend asgjë nga çfarë ka ndodhur në jetën e mëparshme, je komplet fillon nga zeroja. Dhe na ndodh që përsëri bëjmë po të njëjtat gabime, po të njëjtat padrejtësi ndaj njëri tjetrit, po të njëjtat probleme dhe kemi më tepër inat se themi e ndiejm sikur e kemi të përsëritur këtë gjë. Dhe mënyra më e mirë për ta zgjidhur se situatë është që ju vetë jeni më të ndërgjeshëm, që ju vetë jeni përtej këtyre vogëlsirave, më mbeti hatri, pse u solle kështu e të tjera, të shikoni përtej asaj, përtej të shikoni zgjidhjen, mos ta mbingarkoni veten me mendime të shumta, por të ndiqni intuitën tuaj. E them këtë sepse në javën e fundit shigjetar, me numrin e tetës dhe me tetën e shpatave, e para më tregon që më tepër ju bllokojnë mendimet që ju kufizojnë, dhe teta është edhe numri karmik, është numri që what goes around comes around, pra çfarë ka ndodhur do të kthehet përsëri. Nëse i shikoni që janë gjëra të përsëritura që dhe në këtë jetë i keni përsëritur disa herë me njëri tjetrin, atëherë duhet gjetur baza ku është problemi. Ku është problemi që ndodh kjo gjë? Se ndonjëherë problemin e kemi tek vetja dhe e kërkojmë tek tjetri, e kemi tek vetja jonë. Nëse ndjehemi të pa shenjat e xhelozisë të theksuara, për shembull, janë shenja që ti mendon se nuk ndihesh mjaftueshëm si individ, si person, që ti nuk je mjaftueshëm, që ti nuk dashuria e dikujt është shumë e paharrueshme për ju. Pra ti vetë ke atë ndjesinë e boshllokut, atë ndjesinë që duhet mbushur nga duhet të mbush dikush tjetër se nuk e di vlerën tënde si individ. Po të punosh me veten edhe raporti në çift përmirësohet. Kështu që tash nëse janë gjërat përsëritura, shikojeni, analizojeni situatën më tepër tek vetja. Duhet një lloj niveli i ndërgjegjësimit, i zgjimit mendor, duhet të jesh si person kogja i vetëdijshëm për veten tënde, për gjestet që bën, se shumica e njerëzve janë viktima të rrethanave më tepër se sa janë krijues të realitetit të tyre. Kur kalon nga mentaliteti i viktimizimit tek mentaliteti i krijuesit që unë e krijoj realitetin tim, unë bëj zgjedhjet e mia, unë mund ta ndryshoj realitetin tim, ndryshon komplet mënyra se si e shikon botën edhe se si e shikon gjërat. Por edhe nga orakulli i astrologjisë, mesazhi për ju është Juno, partnership. Dhe Juno në astrologji përfaqëson pikërisht këtë. Martesën përfaqëson raportin, përfaqëson lidhjen në çift. Ndryshe Juno është edhe njihet edhe si Hera, që është perandoresha greke që është martuar me Zeusin, që pavarësisht tradhtive të tij, pavarësisht sjelljes së tij e gjithçka, ajo prapë qëndroi me të dhe prapë ishte gjithmonë në mbajti martesën, mbajti raportin, mbajti atë marrëdhënien që ato kishin ndërtuar me njëri tjetrin. Kjo jo për t'ju thënë
që duhet toleroni gjithçka, jo, nuk është ky mesazhi. Mesazhi është që duhet ta shikoni bashk partnership, pra që jeni partner, jeni bashk në këtë. Jo unë jam më i mirë se ty ose ti je më i mirë se unë, por jemi të dy në këtë marrëdhënie dhe që marrëdhënia të funksionojë, duhet tolerancë, duhet mirëkuptim, duhet të doni anët anët pozitive dhe anët negative të njëri tjetrit. Okej, shigjetar, kjo është gjithçka që shikoj për ju. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Ju uroj gjithë të mirat, nëse ju pëlqeu ky leximi lutem shpëndajeni edhe me miqtë dhe familjarët të tjerë dhe bashkë të dëgjojmë në video të radhës. Faleminderit, mirupafshim.